Krimi në familje që tronditi në orët e para të mëngjesit fshatin Barbullush në vaun e Dejës dyshohet të ketë ndodhur për motive xhelozie. Dhe sipas policisë, në momentin e krimit ndodheshin në banesë tre fëmijët e çiftit Buzalli, të cilët flinin në dhomën e tyre të gjumit. Mirela Buzalli, 35 vjeçë, qelloi me sëpat në kokë bashortin 45 vjeçar Shkëlzen Buzalli, duke lënë të vdekur në vend. Bazuar në rrëfimet e 35 vjeçares në polici, gruaja ka dalë nga banesa duke marrë në obor në shtëpi sëpatën dhe më pas i është drejtuar dhomës bashortore, ku ka goditur 45 vjeçarin në kokë, çka i ka shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Pas krimit ka hedhur nga dritare e dhomës sëpatën dhe pakor më vonë i është drejtuar komisariatit të policisë në vaun e Dejës, ku edhe është vedorzuar, duke rrëfyer të gjithë ngjarjen. Të tronditur nga rasti në fjalë, banorët e zonës dhe të afërm të çiftit tregojnë se ata nuk njihen si problematik. Djali mirë s'ka pas asit vete, të i majtë nej familin, a da për të shdi gjoq, në ka folë edhe ja, me folë dhe mund, a gjina me folë me thonë si, ashtu, ashtu, unë nuk i di gjoq keq. Farë ka punuar të burë? A i shofer, a i unë shdi gjoq që me folë me te përvesh. Pa bashkëshortja, pa punë? Bashkëshortja shpi, shpi ake. Djali mirë, po bashkëshortja? Po dhe bashkëshortja nuk kam në një ori shumë, e po. Nuk në rrash nuk në keqe. A ju ka të rëndit kjo në gjari? Vol, dhe më hëndaj. Si pas grupit hetimor, dyshohet se krimi ishte i paramenduar nga 35 veçarja, pasi dhe gjendja psikologjike e autores ka qenë mjaft e rënduar, dhe marrë e dëshmis ka zgjatur disa orë. Ajo ka rëfyër para oficerve të policisë gjyqësore, se kohët e fundit me saj dhe bashortit ka patur zënka dhe grindje të vazhdueshme, dhe kjo ka qenë dhe shkaku i ngjarjes së rënd të ndodhur këtë të hënë. Çifti Buzalli ka tre fëmijë, dy djem dhe një vajzë, ku më i madhi është 14 vjeç.